Gjithë Shqipëria është përfshirë nga rreshtet e shiut, por përgjithsisht nuk ka patur dëme, për faktin sepse njerëzit ishin lajmëruar dhe ato që ishin afër prerjeve dhe lumenve, man kanë thjetur ose kanë qëndruar me shqetësimin e shiut që priti që të binte. Rreshtet janë parashikuar që të binin me intensitet më të lartë në rajonin e Shkodrës, në rajonin e Gjirokastrës, në rajonin e Elbasanit, Durrësit dhe të Tiranës. Dëme nuk ka patur. Shiu do të vazhdoj të bje me intensitet edhe gjatë ditës së sotme dhe gjatë natës, ndërsa nesër parashikohet që tjetë një qetësimi situatës. Por gjithsesi dhe manë është vlen për të theksuar se gjithë strukturat e emergjensave civile dhe strukturat e zjarfikseve dhe strukturat e pushtetit dëndor kanë qenë nga dishmëri dhe të para pregatitur për të parandaluar ndonjë ngjarje që mund të vinte si pasojë e rreshtjeve me intensitet lartë. Patur dalet për rrejve nga shtrati dhe kanë nxjerrur sasi të mëdha aluvionësh në disa segmente rrugësh, po nuk bëhet fjalë për bllokime.